Mirë mbrëma zonja dhe zotrinja lamit të orës 20, në fillim krye titujt. Kongresmeni Amerikan Dana Rora Baker ka konfirmuar të ke dërguar letër president Tomislav Nikolić me propozimin e shkëmbimit të teritorave. E ka thënë se ndryshimi kufive sjell stabilitet. Në hapsirën ku ishte muri ilegal tashmë i rënuar, nesër do të fillojnë punimet për ndërtimin e sheshit. Klan Kosova ka siguruar projektin ku është përshkruar në detaje pamja sheshit rinë në veri Mitrovicës. Sot janë bërë 18 vjetë që ku nisi konferenca e Rambojes. Në pustenik të Hanit e Elezit është një shtëpi 200 vjeçare, ku një pjesë e delegacionit të Kosovës që ndruan aty pas kthimit nga Franca. Në shtime ka ndodhur një aksident për shkak se dy shtylla elektrike ranë në rrugë. Kjo gati sa nuk i kushtoi me jetë një banori, aty intervenoi edhe kes, ndërsa rasti po hetohet edhe nga njësitet e policisë. Asnjë zyrtar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në Kosovë nuk mori pjesë në varrimin e shkrimtarit drejt Roa Golli. Ata u mjaftuan me dërgimin e një telegram ngushëllimi. Super aksion në Komodita Home. Super blender Nutrifest me fuqi prej 1000 vatësh. Blej një dhe merr tjetrën gratis për vetëm 118 euro. Komodita Home. Ndjehu komod. Për nesër është planifikuar fillimi i punimeve për ndërtimin e sheshit në veri të Mitrovicës. Klan Kosova ka siguruar projektin për të cilin janë dakorduar Prishtina dhe serbët e veriut. Detajet e këtij projekti na sjell gazetari Hyn Besnik Tahiri. Boldozharët nuk do të rënonin murin të Ura Ibrit të dielën sikur të mos ishte kjo marrëveshje. Klan Kosova siguroi akordin e Suzev dhe të shumë përfolur që u nënshkrua në orët e para të së shtunës, me garanci të forta amerikane dhe evropiane, e që përmban rendin e punëve që duhet kryer nga 4 deri me 7 shkurt në mënyrë që ngrehina problematike të zhbëhet. Dokumenti i parë që nuk ka më tepër se gjysmë faqe, megjithëse 3 pika, pas rënimit të murit me beton, parashet dhe strukturën e re që do të mbijë në vendin e tij. Punimet për bërjen e saj sipas marrëveshjes nisin të martën. Por si do të jetë ajo? Në dosjen ekskluzive thuhet se në hapësirë ku ishte muri ilegal tashmë të rënuar do mbijnë dy struktura betoni, njëra 40 e tjetra 70 cm të larta, mbi të cilat mund të mblidhen vetëm lule, por jo edhe diçka tjetër. Pastaj për tej tyre ka veriu shtrihet shëtitoria deri te shtatorja Car Lazarit në brendi të qendrës së qytetit. Para dy strukturave të betonit në veri, sa të kalohet nga jugu dhe rrëthurtullimi së pari do të jetë një hapësirë këmbësorësh e quajtur si zonë e sigurisë prej rreth 70 cm. Një shteg për bicikleta prej 1 m 50 cm gjerësi. Ndërsa pika më e diskutuara e ujdisë që e ka Klan Kosova ka qenë gjatësia e hapësirës me të ashtu quajturit kunjat lëvizës. Kryetari Mitrovicës Veriore, Gona Rakiç, ka kërkuar që këto të jenë vetëm 5 metra. Ai ka dashur që kjo hapësirë të mbetet sa më e ngushtë të jetë e mundur. Ndërkombëtarët ka qenë për pak më shumë, ndërsa Prishtina ka këmbgulur që ajo të jetë 9 metra. Kaç ka mbetur si përfundim? Pos dokumentit të marrëveshjes dhe letra tjera përcjellse për strukturën e re, kanë firmat e kryetarit Veriu Rakiç dhe ministrit të planifikimit hapësinor të Republikës së Kosovës Ferhat Shala. Ky i fundit këmbgul gjatë një interviste në infomagazin të Klan Kosova, sekret marrëveshja është në pajtim me ligjet e Kosovës dhe punimet do jenë në mbikëqyrje të plot. Që nuk do të ketë muri më, muri është pjesë e kalorës, ne po mendojmë, po veprojmë dhe po punojmë që ajo zonë të jetë zonë shëtitore, shesh, me gjitha objektet për cilëse shërbyse. Ministri tha se në gjithë këtë punë fituesi janë qytetarët e Mitrovicës. Kjo është pjesë e çdo sheshi, komponente e çdo sheshi në zonën ku realisht është rrëthotullimi dhe nuk do të ketë as nevoj, as qasje tjetër dhe në një farë forme këto janë pjesë e sheshit në siguritë rrëthotullimit në që këmsore të levizin të dy anë të rrethit, në shtegjet për këmsor, në shtegjet për biciklis, në stazat ose shtegjet tjera. Në fakt në letër, verzioni final i marveshjes, pas në shkrimeve të Rakiçit dhe Shalës, ka dhe firmat e kryeministrit Isa Mustafa, zëvendësit e ti Ser Branimir Sojanovic, përfaqësues së SBS për Kosovë Natalia Apostolova dhe ambasadorit Amerikan Greg Delavi në cilësinë e dëshmitarve të ujdisë. Klan Kosova merr vesh se të martën në mëngjes marveshje për murin do t'ju shpërndarë gjithë deputetve në kuvend, të cilët janë ankuar se nuk e din çfarë sakt ka në të. Kryetari Mitrovicës Veriore Goran Rakiç ka njoftuar se nesër do të fillojë ndërtimi një strukture të re betoni në vend të murit i cili u largua të dielën. Rakiç tha për Radio Televizionin Serbis se struktura e re mbështetëse do të ketë lartësi prej 70 cm dhe një gjerësi prej 120 cm, kurse do të garantojë plotësisht sigurinë e qytetarëve të komunës së Mitrovicës së Veriut. Muri ndërtuar gjatë dhjetorit të vitit shkuar u rënua dje pas një marrëveshje të arritur në mes të qeverisë së Kosovës dhe Rakiç me ndërmjetësimin e bashkisë ndërkombëtare në Kosovë.
Kryeministri serb Aleksandar Vučić ka thënë se për murin e Mitrovicës është arritur marrëveshja e njëjtë më 80-tor, sikurse me atë që u zbatua tani. Vučić ju tha gazetarëve në Beograd se serbët e morën atë që donin dhe se paqja është ruajtur. Kjo deklaratë i erdhi një ditë pas rënimit të murit të ndërtuar gjatë muajit dhjetor të vitit shkuar në Mitrovicë. Shembi aty u bë pas një ujdie të arritur mes të qeverisë së Kosovës dhe kryetarit të Mitrovicës veriore me ndërmjetësimin e BE-s. Marrëveshjen për rënimin e murit dhe largimin e tij vetë vendosje po e quan cirk. Ndërkaq AK po thot se është dashur të respektohet rezoluta e kuvendit. Rënimin e këtij muri lëvizja vetë vendosje e quan cirk. Nën kryetari i këtij subjekti politik, Driton Çaushi, tha se këto veprime po bëhen për të larguar vëmendjen nga dy probleme të mëdha. Sipas tij, problemi i parë që po synon të fshehë qeveria është ndërtimi i sheshit Petër në Mitrovicë që bllokon përfundimisht lëvizjen e lirë të makinave në këtë qytet. Pos kësaj, Çaushi pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit tha se me këto veprime po synohet të largohet vëmendja edhe nga themelimi i asociacionit të komunave serbe. Po zhvillohet një cirk në lidhje me murin i cili rrëzohet dhe ringritet me pretendimin se Republika e Kosovës po kthen sovranitetin dhe kontrollin mbi veriun e vendit. Të pakënaqur me atë se çka ndodhi në Mitrovicë janë edhe AK. Nuk ka të drejtë askush që prej murit ilegal tash vendos në një mur legal ku ma nuk pyetet qeveria e Kosovës, por i lihet në kompetencë kryetarit të komunës. Por mendim krejt tjetër ka kryetari i kuvendit Kadri Veseli. A i dha garanci se nuk do të ketë muri tjetër në Mitrovicë, dërsa pati kritikat e ashpra për deputetet e opozitës. Çdo çmim e paguin veç me çim pushtet, me mënyrë me manipulu, me shoh, me fy. Nuk ja dojnë ata të mirën Kosovës, edhe le të kthejnë Kosovë më stutën, se do janë i kanë menu si bat luftë. Këtu do të menajt, edhe kërë o keqë, edhe kërë o mirë. Kryetari i kuvendit u shfaqi bindur edhe për një gjë tjetër. Pushtria e Kosovës është një realitet i cili vetëm dita pritet se të ndodhë. Po atë që nuk do të apëjmë, nuk do të aprishëm jeshin, e kësaj vendimarje e cila do të shkon partneritet me bashkësinë ndërkombëtare, është e pashmangshme. Po jo fort i bindur për këtë çështje, po del të jetë partneri i koalicionit nga LDK. Ismet Beqiri tha se duhet të kuptohen drejt deklaratat e sekretarit të NATO-s, Jens Stoltenberg. Sepse unë e kam bërë deklaratat, çartat që duhet bërë ndryshime kushtetutare, thonë bile, nga ata që jenë kompetent këtë asambleja, këtë rast parlamenti i Kosovës. Dy partneret e koalicionit thanë se duhet të krijohet asociacioni i komunave me shumicë serbe. Ndërkohë në këtë mbledhje të kryesisë u vendos që të ejnë të ketë seancë plenare. Aty pos dy interpelancave të kryeministrit Isa Mustafa në rend ditë është edhe debati për FSK-n, si dhe 19 pika të tjera. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Federica Mogherini ka vlerësuar se janë parë zhvillimi inkurajuese në Mitrovicë. Ai tha se do të shfrytëzojë rastin sot që t'i njoftojë ministrat për punë që kanë bërë gjatë disa javëve të fundit ndërmjet Serbisë dhe Kosovës ku pati zhvillime inkurajuese. Gazeta britanike The Independent ka shkruar një artikull ku bën krahasim mes murit shumë përfolur që presidenti amerikan Donald Trump e ka ndërmend të ndërtojë në kufi me Meksikën dhe muri ilegal që të dielën u rënua në Mitrovicën veriore. Në artikull shkruhet se derisa Donald Trump ndërton mur, një fshat në Europë po i rrëzon. Sipas gazetës, një mur betoni në Mitrovicë, qytetin verior të Kosovës që ka provokuar tensione mes Kosovës dhe fqinjit saj Serbisë, është rrëzuar pas një marrëveshje në mes të qeverisë dhe pakicës serbe në Kosovë, lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe ambasada amerikane në Kosovë. Gjithashtu në artikull shkruan se kohëve të fundit u ndezën tensionet në mes të Kosovës dhe Serbisë, pasi që një tren me mesazhe provokuese për shtetin e ri tentoi të futej ilegalisht. Ndërka që ambasada Shëbave në Prishtinë ka mirëpritur marrëveshjen e katër shkurtit të arritur mes ministrit mjedisit dhe planifikimit hapsinor Ferhat Çales dhe kryetarit Mitrovicës Veriore Goran Rakić, lidhur me planin urban të reviduar për shëndrimin e rrugës Mbreti Pjetër në zonë përkëmbësor. Në komunikatën e kësaj përfaqësie diplomatike thuhet se përshëndesin kuvendin komunal të Mitrovicës Veriore për aprovim të shpejtë të planit të ri. Sipas kësaj komunikate, marrëveshja e arritur do të rezultojë me ndërtimin e një zone të bukur përkëmbësor që përmbush marrëveshjen e 2015-s për lirinë e lëvizjes për të gjithë njerëzit e Kosovës. Shumë mund të arrihet kur të gjitha palët bashkohen për punuar për të mirën e përbashkët, thotë në komunikatën e ambasadës amerikane në Prishtinë.
Një kongresmen amerikan po insiston se me ndryshimin e kufive do të arrihet stabilitet në gjithë Ballkanin. Dena Aurora Baker konfirmoi se për këtë i ka shkruar letër Nikolićit që të shkëmbej veriu në Kosovës me jugun e Serbisë. Tërkaq ka deklaruar se edhe pjesë të Maqedonisë duhet të bashkohen Kosovës. Presidenti i Serbisë Tomislav Nikolić mohoi të hënën të ketë pranuar një letër nga kongresmeni amerikan Dena Aurora Baker me propozimin për shkëmbim territoreve me Kosovën. Mirpo të njëjtën ditë vet kongresmeni e demantoi shefin e shtetit serb. Ai i tregoi televizionit shqiptar Vision Plus letrën që i ka dërguar Nikolićit. Në të thuhej se shkëmbimi i veriut të Kosovës me luginën e Preshevës do të zgjidhte problemin mes serbëve e shqiptarëve. Në vend të shembujve negativ, si që është dërgimi i trenit me simbole provokuese në Kosovë, ndoshta është më mirë dhe në interesit të dyja palve që të diskutohet shkëmbimi i territoreve që të rezultante me më shumë serb në Serbi dhe me më shumë kosovar në Kosovë. Kryesuesi i Komitetit për Politikë të Jashtme për Evropë, Aurora Baker, konsideron se ndryshime të kufinjive duhet të ketë edhe në Maqedoni. I hate to tell you this because this is going to make everybody mad at me. Qëndrimi im është që Maqedonia nuk është një shtet, ata janë kaq të ndarë sa që kur nuk do t'jenë në gjendje që të shkojnë mirë me njëri tjetrin bashkë. Prandaj kosovarët dhe shqiptarët të Maqedonisë duhet të bëhen pjesë e Kosovës, ndërsa pjesa tjetër e Maqedonisë duhet të bëhet pjesë e Bullgarisë, apo e çfarë do vendi tjetër me të cilën ata pretendojnë se kanë lidhje. Por a do ta mbështesë administrata e Trump këtë ide, mbetet të shihet në ditët në vazhdim. Unë kam ndikim në politikë bërësit Amerikan tani. Jam kryetari komitetit të jashtëm në dhomën e përfaqësuesve që merret me atë pjesë të botës. Ne do të kemi seancat dëgjimore në seancat në vijim. Një nga çështjet që do diskutojmë është ndryshimi i kufijve në mënyrë që ata të kenë kuptim dhe të sjellin paqe në Ballkan. Ligjvënësi Amerikan Dena Aurora Baker nuk ndjen rrezik rus në Ballkan, por mundësi zhvillimi për të gjithë. Kjo sipas tij nëse mbyllen plagët e konflikteve të vjetra. Aurora Baker për herë të fundit vizitoi Kosovën në maj të 2015-s, kur u takua me kryeministrin Isa Mustafa dhe me ish-kryeministrin Hashim Thaçi në nëntor të 2011-s. Në këto dy takime, sipas shkresave zyrtare, u fol për zhvillim ekonomik, luftën kundër korrupsionit e krimit të organizuar dhe implementimin e reformave institucionale. Të paktën para opinionit nuk patën përmendur ndryshimet e kufinjive. Presidenti Kosovës Hashim Thaçi sot nuk u mor me kufit e shtetit, ai gjeti kohë që të relaksohet duke skijuar në Brezovicë. Pasi që rënshkrova ligjin për investime strategjike, vizitova Brezovicën, Margaritarin e Ballkanit, kalova ditë të bukur në skim dhe pata takime pune me stafin e qendrës së skimit. Ka shkruar presidenti Thaçi në Facebook, ku publikoi edhe disa fotografi, ai shtoi se është i përkushtuar që bashkërisht të punojnë me stafin të që sjellin investime dhe në qendrën e skimit të bëjnë atraktive për këtë pjesë të Europës. 6 shkurtin e vitit 1999 nisi me punimet konferenca ndërkombëtare e Rambujes. Negociata që u zhvillua në afërsitë të Parisit, Francës, synim kishin zgjidhjen e krizës në Kosovë. Atko ishte një vend në pustenik të hanit të Elezit që ishte shëndruar në strehë për pjestarët e delegacionit kosovar që shkonin në Francë e ktheheshin nga atje. Strehë shumë ushtarve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës u bë kjo shtëpi e familjes Brava në pustenik të hanit të Elezit. Ky objekt i vjetër 200 vjeç u shërbeu edhe disa prej atyre që morën pjesë në konferencën e Rambujes. Një pjesë e delegacionit kosovar ditën që u kthyen nga qyteti francez erdhën pikrisht në shtëpinë e Nuhi Bravës. Tani nipi Nuhiut, Fadili, tregon se si morën nga Radusha e i strehuan në këtë shtëpi Hashim Thaçin, Rambujen e Agim Çekun të kthyer nga Franca. Momenti këtu kur kanë ardhur, unë e bile kumë qilu këtu të i pritë, në i bokë, qajin. Edhe atër kur kanin dhomë, unë në atë kohë për vetëve kumë njofë të ashimin, në rëmë bujnë që ja kemë qekën siftirë se kësha pas njofë. Edhe kanë pi qajin, dikun ka ora një natës, edhe këtu kanë bujt 24 orë. Për shkak se mysafirët ishin të lodhu nga negociatat, Brava tregoi se u shërbe u shqe me qaj, por nuk pati shumë muhabete me ta. E tregon se ku qëndroi, Thaçi. Këtë dhomë këtu ku jam, ai rrike këtu i qitë ka aparaturën e vetë, kontaktoj keme, edhe ka kontaktu me njerës
Toja, tërë, se disa unë që i folke ka pak i angleshte. E baba i Fadilit, Nuri Brava, tregon se si fal për falsuesve të UÇK-s, këtu ndalen edhe bombardimet nga forcat serbe. A pia gjithë gjushe sërbë, kër ka lemru ki matujve, atër janë hi, këto pia gjithë si ka gjithë natë ati kora ta. Atër ma qëtër se të vetë. Ka vlu pushka, ka pas qish me komedi. Kjo objekt tashmë është në nëmbrojtje të Ministrisë të Kulturës, si shtëpi muze. Aktualisht, objektit i është reguluar kulmi, dërsa brenda pa kohësh këtë do të meremetohet tërsisht nga Ministria e Kulturës e Komuna. Ministri i Infrastrukturës Lutfi Zharku dhe kryetari i Komunës së Ferizit Muharrem Sfarsha nënshkruan memorandumin e mirëkuptimit për financimin e 6 projekteve infrastrukturore në këtë komunë, bëhet fjalë për asfaltimin e rrugëve Sazli Prelezi Muaxherve në vlerë prej 400.000 eurove, Sojev Mirosal Pojat Softaj në vlerë prej 400.000 euro, Raovic Kishnapol në vlerë prej 600.000 euro, Pleshin Kashtanjev në vlerë prej 1 milion euro, Talinoci Muaxherve në vlerë prej 200.000 euro dhe ndërtimin e rrugës Bibaj, kyçe autostradë në vlerë prej 400.000 euro. Ministri i Infrastrukturës Lutfi Zharku dhe me kryetarin e komunës së Vitis Sokol Haliti në shkruan memorandumin e mirëkuptimit për financimin e disa projekteve në ndërtimin e rrugëve të reja në këtë komunë. Por rrugë nuk po kanë banorët e një fshati krejt afër Prishtinës. Mungesa e saj në fshatin Sinidol po sjell plot telashe për banorët, posaçërisht gjatë dimrit. Sinidolli gjendet pak kilometra larg Prishtinës. Pavarësisht kësaj, kjo rrugë asnjëherë nuk ushtrua me asfalt. E kjo po sjell plot telashe për banorët e fshatit posaçërisht gjatë stinës së dimrit. Ka vështirësi më për kom më zvetish me ka 2-3 port motë na shkojnë mi ndërru. Banorët e kësaj anë letë nuk e kanë as gjatë verës. Si të vjen vera e kim plonin. Këtë marë verës në plonë thuj e në Sahare, nuk i në Kosovë për i në Sahare, dikon në Afrika po në Azi. E kjo bëri që disa herë vetë banorët të kujdesen për rrugën. Njerë kanë intervenu dikon 2003-2004, e ato po thome me një 7 kamiona veç sa për sy e foqe. Haqë Sadria njerë e ka renovu komplet, një vetë anoke, në atë ku ka investu për 10.000 markë. Si pasoj e rrugës së keqe, këtu as autobusi urban nuk qarkullon. Para disa vitev ka qenë Kosova Transi këtu, 4-5 ditet, mirë po ata shkaku i rrugës edhe ndalun autobusin. E në këtë gjendje, kjo rrugë nuk do të mbetet gjatë. I kontaktuar nga Klan Kosova, Hysen Durmishi, që drejton drejtorinë e infrastrukturës në komunën e Prishtinës, ta përmes telefonit se rruga gjatë këti viti do të asfaltohet. A i bëri me dije se tashmë kanë filluar edhe procedurat tenderuese për këtë projekt. Një vend në lagje në Topan është ndruar në deponim beturinash, aty një pron privat është mbushur me beturina dhe askush nuk bëj largon ato. Beturinat madje kanë mbuluar dhe pemët, banorët që jetojnë afër nuk kanë dashur të flasin për problemin, e kjo nuk është pjesa e vetme që ka probleme me beturina, ka dhe disa zona tjera në kryqytet që së fundmi patën telashe me to. Në shtime, kompania kosovare për distribuimin dhe furnizimin e energji elektrike nuk i ndajti gati shtyllave elektrike. Sot në mëngjes, disa nga to në një lagje u rrëzuan për tokë, e nga to pati edhe të lënduar. Rruga Ahmet Shtimia në shtime u bllokua mëngjesin e së hënës, shkaktaru bë rrëzimi i shtyllave elektrike. Bile kjo gati se nuk i kushtoj me jetë një banorët të kësaj ane, cila ishte duke levizër me vetur këndej pari, asoj në ndimi dollën banorët e lagjës. Veç e kom një krizë, më një ndollë banderi o konën të ukë, kërë e kom po kja këtë lindjes, veç e shtatë zonë gruja, përshen edhe vetë kjerin, ju ka qela i beke, se ka, dhe me thonë, s'ka pështu i kim shumë me krya dhe kom që shpet e shpet, foti që po ta kjerin këne dhe kom që shpet e shpet në balonët. Gruaja, e cila nuk deshi të deklarohet për Klan Kosova, o deshë të marrë ndihmë mjekësore në spitalin e Ferizajt, e banorët e këtushëm për akuzojnë kompaninë kosovare për distribuim e furnizim me energji elektrike për telashe që kanë me shtyllat elektrike. Qyku ja është 3-4 muaj, banderi akon i lakum kret, e kanë po që janë shturëzu, edhe nuk e kanë vendus në venin e vetë. Plus, koblat janë për tuke 300 metra prej qituit, 8 centrola. I rezikuar pëthot së është edhe Sokol Sahiti që kablët e rrymës i kalojnë afër shtëpis. Me kabla, me bandera kanë lëktu nga shpijës, këtu për gjdo ras një plepen nga tensioni nalt, gjdo ras një kjerë mojë me shpisit mojë, me ro bandera, su ku kanë do sëtë, janë shem bandera, këj bandera mund me ro për mi shpitem.
Për të intervenuar këtu të hënën dolën edhe ekipet e Kecit. Nuk është dasht me prit që me u lëndu dikush ose me ardhë këtu pasoja fatale si që ka ndodhur sot, edhe mandejt bëhet intervenimi, sepse intervenimi të anishtë në mështë shumë i dopt. Ne drohën e kemi mështë shumë ti për fëmijet e cilet kanë mundër të humbin jetën. Zëdhën si policis për rajonin e Ferizajt, Agim Gashi bëri me dije për Klan Kosova se rasti po hetohet edhe nga njësitet e policis. Klan Kosova ka provuar gjatë gjithë ditës të kontaktoj edhe me zëdhënësin e Kecit Viktor Buzhala, por kjo i fundit ka qeni pa qasëshëm. Në Prizren banorët e një fshati kanë të lashe me ujrat e zeza, komuna thot se po punohet që ky problem të zgjidhet sa më parë. Shpesh luajnë këndej pari. Bile njërin nga ta një ditë ranë në këtë post të ujrave të zeza në krajk të Prizrenit. 3 metra është fell të poshtë. Që? Po do këtë edhe nuk jam diçka që jam të ishtue. Që? Qërë e djeri ku është? Që? Djeri këto. Mu më garoth minja. Grumbullim i urave të zeza në këtë vend ishte zgjidhja e vetme që familja Likaj pati në munges të kanalizimit. Atje ku është, është shumë darkë. Po kanë premtu që vjen dhe të rruga, vjen dhe të rruga kanalizimi, po dhere atë do të më kujqë vetë. Nuk është problem. Kujqë na unë dhere atë, veç 2 km me shku nuk kam mundësi. Problemin e njëjt e ka dhe Isni Shala, grupën skeptike e pastron vetë. Bota i vetë e pastron kënojnë. E nërë më kuve në kafinje nërë, e atë të botë të sanë e këndi e gjonë kuve në përstashme, e to në shtynë e 5-6 mujnë më to. E kryetari i fshatit edhe pse shfaqet optimist se në një të ardhme do të bëhen me rjet kanalizimi e pranon se janë anashkaluar nga komuna e Prizrenit. Po është pak edhe neglizhencë e komunës, po besoj që me përmirësimin e kohës shpejt të fillojnë punimet dhe ka më kryu. Ndërsa në komunën e Prizrenit thonë se projekti për kanalizimin e këtij fshati ende nuk ka përfunduar dhe se në fazën e dytë do të kyçen edhe shtëpitë mbetura. Një pjesë e projekteve kanë qenë me dy faza, dy vjeçare se kanë qenë, po. Edhe kështu që aty veç kushtet atmosferike kanë ndikuar dashën ndërprej puna se përndryshe si të stabilizohet koha atje veç fillojnë punimet. E punimet për rjetin e kanalizimit në krajk, por edhe në fshatrat përreth kanë filluar para 3 vitesh. Probleme ka dhe në Gjilan, komuna tje nuk sigurojë me kohë disa flet pagesa, si pasoj qytetarët ka disa ditë që u kthyen mbrapsh nga sportelet e kadastrit, gjeodezisë dhe pronës. Flet pagesa të tilla munguan për disa ditë në komunën e Gjilanit. Të gjithë ata që patën për të paguar mbi 10 euro në drejtorinë për kadastr, gjeodezi e pronë, u desh të kthehen mbrapa. Furnizimi me to u bë këtë hënë, por pritja për dikë nuk që punë e lehtë. Jo më lodhë anoj paka, burri shkojnë për të atin shpijës me që me pagu. Po ka anoj problem, po duhet me pritë regullesht. Edhe vetë zyrtarët e kësaj drejtorie, po e pranojnë së qytetarët patën të lashe, e nuk mundën të kryen punë ditëve të fundit. Ka sjell të lashe të qytetarët, sepse kanë pas kërkesa me bu një bartje, një hipotekë, që ju ka dosht qytetarët ndoshta për në arsye, të regjistrim të hipotekës apo të diçka, ju ka dosht për shpejti. Këtë problem, në qendrën për shërbimet të qytetarëve, po thonë se e zgjedhën sa më shpejt që mundën. Unë i refat e ri për pagesat mbi 10 euro që bëhen në bankë, po për shkak të tenderit, ai që ka fitu tenderin, kemi pas vënesa në sjelljen e unë i refat dhe ka qenë 2-3 ditë. Tani zyrtarët i kësaj qendre, po kërkojnë nga qytetarët që të mësujnë sporteleve të saj për t'i kryer punët e mbetura. Në Kosovë, numri i të prekurve nga sëmundje kancerit po shtohet nga vitin vit, shifra alarmante u prezentuar në ditën ndërkombëtare të kësaj sëmundje. Numri i personave të prekur nga kanceri po rritet dita ditës. Vetëm vitin e fundit, 1.220 persona u identifikuan me këtë sëmundje nga rreth 800 sa ishin regjistruar në vitin 2015. Në klinikën e onkologjisë deri në 200 pacient me këtë sëmundje trajtohen për çdo ditë. Kushtet tybeteri sot janë mira, ne ishim bazë mundësies të mira. Barnet këti po na i sigurojnë. Për shkak të rritjes e numrit të pacientve në këtë klinikë po kërkojnë të rritet edhe stafi.
klinika onkologjisë ka kapacitete për me përballu, por është e nevojshme domosdoshme që të rritet edhe stafi në vazhdimësi, sidomos stafi i mesëm, infermierët, për punën e madhe që është domosdoshme të bëhet këtu. Për hapat kundër kësaj sëmundje u diskutua edhe këtë hënë në një tryezë në kuadër të ditës botërore kundër kancerit. Ministri i Shëndetësisë Imet Rahmani tha se pavarësisht shtimit të personave të prekur me kancer, gjendja është e menaxhueshme. Ai tha se po punohet që të prekurve nga kjo sëmundje të mos ju mungojnë medikamentet. Kemi arritur që të krijojmë mundësi diagnostifikimi dhe mjekimi në nivele të kënaqshme. Kemi një staf profesional që po bëhet shembull i përkushtimit. Viteve të fundit, për kundër vështërsive bugjetore, për përmbushje nevojët pothuajse në tërsi me bana dhe citostatik. Këtu u çmua lart edhe puna e Bordit Nacional për Kontroll të Kancerit. Në këtë tryezë, specialistë të fushave të ndryshme të mjekësisë prezantuan gjetje lidhur me shtimin e rasteve të reja, faktorët dhe llojet më të shpeshta të kancerit. Konsiderohet në nivel global se rastet e reja me kancer për vit janë 14 milion sot. Këtu u tha se shkaktari kryesor i përhapjes së kësaj sëmundje mbetet konsumimi i duhanit. Përveç një telegram gushllimi, asnjë zyrtar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve të Kosovës nuk ishte pjesë e organizimeve në Shqipëri në nderim të shkrimtarit Dritoroa Gollit. Kosova mërvesh nga burime brenda ministrisë, se u theqë nga kujtim shale, se askush nga kjo institucion nuk ishte pjesë e organizimit të homazheve, as në varimin e shkrimtarit me nam të organizuara të shtunën e të dielën. John Berko ka thënë se do të kundërshtoj fuqimisht që presidenti amerikan Donald Trump të mbaj fjalim në parlament gjatë vizitës së tij shtetërore në Britani të Madhe. Berko ka thënë se nuk mund bllokoj një vizitë shtetërore nga presidenti i ri amerikan, por se do të shfrytëzoj rolin e tij si një prej tre personave kysht parlamentit për t'ia pamundsuar Trumpit mbajtjen e një fjalimi para deputetëve britanik. Kjo sipas Berko ka ardhur pas ndalesave ndaj emigrantëve nga Trump që u ka pamundsuar hyrjen në SBA shtetasve të 7 vetëve muslimane për fshirë dhe refugjatëve. Në Rumani, protesta kundër qeverisë nuk u ndalën nëni pse kryeministri i vendit u zbraps nga një vendim për të amnistuar të korruptuarit, tani me mijë njerëz po kërkojnë largimin e qeverisë. Dolën sërish në rrugë. Edhe pse qeveria rumune anuloi ligjin me anë të së cilit shfaqëson të zyrtarët nga akuzat për korrupsion dhe abuzim me detyrën, protestat nuk po ndalen në këtë vend. Mbrëmjen e së dielës Bukureshti u mbush prap me njerëz. Bile, mediat raportojnë se numri kësaj here ishte edhe më i madh se ditëve të kaluara. Me dritat e celularve, flamoj rumon protestuan sheshëve të krye qytetit të vendit rreth gjysmë milioni njerëz. Tani rumunët nuk besojnë se qeveria e drejtuar nga kryeministri Sorin Grindeanu do të mbajë premtimin për anulimin e ligjit. Kjo pas janë rreth 100 deputet që janë duke u hetuar për korrupsion në vend. Mediat ndërkombëtare këtë protest po e konsiderojnë si një nga më të mëdhat në historinë e Rumanisë që nga viti 1989, kur regjimi komunist i Nikola Çausheskut u rrëzua nga pushteti nga një revolucion i përgjakshëm. Me hapje në gjithë paketimi të Devole Prince kafe turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Në këtë edicion doqet. Kongresmeni amerikan Dana Rora Baker ka konfirmuar të ketë dërguar letër presidentit Tomislav Nikolić me propozimin e shkëmbimit të territorëve. Ai ka thënë se ndryshimi kufive sjell stabilitet. Në hapësirën ku ishte muri ilegal tashmë i rënuar, nesër do të fillojnë punimet për ndërtimin e sheshit. Klan Kosova ka siguruar projektin ku është përshkruar në detaje pamja sheshit në të rinë në Verit Mitrovicës. Pas pak në dishtë një lajmet nga të zgjeruar nga sportin në orën 20:55 ju prejtë zona B. Për më shumë informacioni keni portalin klankosova.tv si dhe na gjeni në rjetët sociale. Miru pafshim dhe shikim të këndshëm.